Prokuroria Themelore Publike në Gostivar ka iniciuar procedurë dhe ka propozuar masa parandaluese për 2 persona pas aksidentit të ndodhur në autostradën Gostivar-Tetov. Bëhet fjalë për 2 shoferët e makinave, pasi sipas informacioneve fillestare, njëri 19 vjeçar nga komuna e Vrapçishtit me nënshtetësi maqedonëse dhe slovene drejtonte veturën Mercedes me shpejtësi më të madhe se e lejuara, ndërsa i dyti 47 vjeçar nga Ohri me veturë Hyundai ka ndërmarrë veprime për ndërimin e kursisë, pa u siguruar më parë se mund ta bëjë këtë pa rrezikuar pjesëmarrësit e tjerë në komunikacion. Në këtë aksident trafiku mes 2 veturave që lëviznin njëra pas tjetrës në drejtim të Gostivarit, një pasagjere që udhtonte me veturën Hyundai ka humbur jetën, ndërsa 4 pjesëmarrësit e tjerë kanë mbetur të lënduar. Rrjedhimisht për 2 personat e lartë përmendur, ekziston dyshimi i bazuar se ata mund të jenë autor të veprave të rënda kundër sigurisë së njerëzve dhe pronës në komunikacion, nga neni 300 paragrafi 4, lidhur me nenin 297 paragrafi 3, lidhur me paragrafin 1 të kodit penal. Prokurori publik ka sugjeruar që të dyve tu merren përkohësisht dokumentet e udhëtimit, tu ndalohet dalja nga vendbanimi dhe të kërkohet të paraqiten në organin kompetent kohë pas kohe, derisa procedura është në vijim.